Ministri i Përkthimit të Letrave Shqipe, Amik Kasoruho, sill veprën e shkrimtarit amerikan Harold Robbins, ai që nuk dinte të dashuronte. Libri vjen në logon e shtëpisë botuese Dudaj, i ndërtuar mbi një dialog të thjesht, një dramaticitet dhe një shoqëri, të cilën duket sikur e ke në pëllën të dorës. Harold Robbins, siç dihet, është shkrimtari më i shuar i viteve 70 në Amerikë, që solli emancipimin e shoqërisë, njëri nga ata që ndikuan emancipimin e shoqërisë. Edhe në fakt është një thënie shumë e bukur që thuhet që në vitet 70 kishte seks, rock and roll dhe Harold Robbins, që për shfaq pikërisht këtë idenë e revolucionit të madh seksual të këtyre viteve. Ndërkaq ky libër i më shumë ka marrë frymëzimin nga jeta e të famshme të Harold Hughes, që ishte njëri nga njerëzit gjithashtu të masave të përfolur në Amerikë, një manjati i fluturimit, edhe me një jetë shumë të përfolur, edhe flitet për jetët, për dashuritë e tij. Ja, isha një pikërisht dashurit me tre femra. Në fakt ky është bërë edhe një ekranizim jeta e Harold Hughes nga që luhet nga Leo DiCaprio, nga The Aviator. Është një librim mrekullueshëm i përkthyer në mënyrën më të mirë të mundshme, sepse siç dihet, Amik Kasoruho është një mjeshtër i përkthimit. Është një libër që trëmben fjalë, edhe pse është i madh, është një libër që trëmben faqe pas faqe. Dhe ti jep kënaqësi të pa sekondë vetëm një libër ti daja. Harold Robbins në vitin 2000 u bë i njohur për lexuesin shqiptar me librin Mos dashuro kur një të huaj. Romanet e tij kanë luajtur gjithë një rol emancipues në shoqëri, krahasuar me libra të tillë si Bibla dhe Veprat e Shakespeare-it. Mendoni se Robbins si autor, si edhe emancipim në shoqëri, mendoni se edhe ky libër mund të sjellë një lloj emancipimi, një mesazh që shkon më tej, emancipon shoqërinë sot? Patjetër, domethënë mbase ndikimin e pati atëherë, sepse ishte një gjë re. Por ndërkohë mendoj që është një libër që i vlen të gjitha korave, dhe mënyra se si ky person shkruan dhe se si përkthehet, është shumë e rëndësishme edhe për kthimin. Është një lloj te të veçantë dhe absolutisht jep kënaqësit më të mëdha. Shkrimtari irlandez Gerard Donovan vjen për lexuesin shqiptar me veprën I vetmuari. Julius Winsome është personazhi kryesor, një njeri vetmuar që jeton në barakën e tij në pyjet e Maine-it. E vetmja shoqëri është ajo e qenit të tij, Hobbs, i cili në çastin e Christmas nuk ndodhet pranë zjarrit afër tij. Gerard Donovan, për ata që nuk e dinë, është një shkrimtar jashtëzakonshëm irlandez. Në fakt letërsia irlandeze po ka një ngritje shumë të mirë, edhe ka shumë shkrimtar të cilët janë pëlqyer, mbëlqejnë në mbar botën dhe përkthehen në të gjitha gjuhët, sikundër është libri i vetmuari. Po ta shikojmë në kopertinë, është një qen dhe kjo nuk është një rastësi. Në fakt jeta është një roman ndimror, është jeta e një personi, i cili quhet Winsome, i vetmuari, që dërgjë në anglisht ka të njëjtin kuptim me titullin. Dhe për arsye të rrethanave dhe disa historive të trishta që kanë ndodhur në jetën e vetë, jeton fare i vetmuar në një pyll të Maine-it, i rrethuar nga bora në një shtëpi druri, por gjithashtu i rrethuar dhe nga librat, domethënë është njohës i shkëlqyer i letërsisë edhe i të tërë kulturës mbar botërore, të cilën ja ka injektuar, le të themi, jati vet. Çfarë ndodh? Ndodh që miku i tij më i shtrenjtë, që është qeni, vritet befas në, nuk dihet, për a ishin në rrethana fatkeqe apo ishte e qëllimt, dhe me njëherë fillon romani me një ritëm të jashtëzakonshëm dhe vetë personazhi kryesor bëhet, le të themi, nis të vras, cili ndo gjahtar apo që shef dhe i vret në mënyrë kështu me gjakësoci. Lind pyetja, pse u bë kështu? Do të thënë, nuk e dim se si ne në rrethana të caktuara mund të vepronim. Është një roman tej psikologjik që rrotullohet rreth ca çështjeve të identitetit dhe edhe qenies njerëzore. Pikërisht këtyre skenave që mund të ndodhin gjithkujt dhe nuk dim t'i shpjegojmë. Është një libër i jashtëzakonshëm. Po që gjithashtu t'jep shumë kënaqësi, sepse është shkruar shumë bukur dhe nga pamja artistike mbar të vlera të jashtëzakonshme. Shtëpia botuese Onufri, si dhe autorin shqiptar Kleo Lati me romanin Mëkati bukur i tradhëtis. Autori merë përsi për të quaj tradhëtin një mëkat të bukur. Si pas ti, jo çdo tradhëti është e shëmtuar, kur tradhëtia është mëkat pasioni. Një pasion të bukur mes një burri dhe një gruaje, atëherë mund të thuhet se bëhet fjalë për një mëkat të bukur. Këndvështrimi i romanit tim të fundit Mëkati bukur i tradhëtis ka të bëjmë me mënyrën se si e shikojmë
te skemave, te stereotipeve, mënyrës se si ne flasim me vetveten, jo kur flasim me të tjerët. Zakonisht njeriu, sidomos edhe në mjedisin shqiptar, paraqitet i dyfisht. Dikush me një mask të cilën e mban vazhdimisht, të tjerë me një mask të cilën e kanë thjesht në mjediset publike. Ndërsa kur janë vetvetja, përpara pasqyrës ose përballë ndërgjegjes së vet, ata janë të vërtet, real, sikurse janë dhe personazhet e këtij libri, të cilët në një orë gjysmë vinë dhe derdhen pikërisht në atë ballafaqim me vetveten. Është një roman sociopsikologjik që do të thotë se personazhi janë vendosur në një rrafsh social, mjedisin ku jetojmë, veprojmë, por edhe psikologjik. Mua si shkrimtar gjithnjë më tërheq gati më magjep sa i universi i brendshëm i ndjenjave, ai dy luftimi i hatashëm ndërmjet trupit dhe shpirtit, por edhe ajo harmoni, po aq e hatashme ndërmjet trupit dhe shpirtit. Mendoni se tradhtia shifet në këtë roman në një sy ndryshe, jo e paragjykuar? Po, e vërteta kjo është, sepse në vetvete, sipas personazhit kryesor, i cili në vetvete ka edhe pjesë nga uni, nga kredoja filozofike edhe autorit të librit, ai flet për të vërtetën. Tradhtia në një farë forme ekziston në të gjitha mënyrat, madje edhe kur nuk bëhet si akt. Edhe kur dikush do që të tradhtoj partnerin e vet, edhe kur nuk e bën si akt, ai në vetvete ka tradhtuar, dhe cili në këtë rast ka tradhtuar vetveten. Mendoni se një problematik e tillë e ka pur si problematik në këtë rast, po them, mund të paraqes një pjesë të shoqërisë shqiptare një problem që ekziston në jetën tonë, në jetën e përditshme të secilit prej nesh. Natyrisht që ekziston dhe pikërisht ngacmimi i shkrimtarit ka pikërisht nga ky realitet. Si fenomen ekziston në mënyrë masive, ka ekzistuar në të gjitha kohërat dhe me këtë rast duhet të theksoj se vërtet që titulli i librit, i romanit flet për mëkatin, por në vetvete këtu nuk ka të bëjë me një himn për mëkatin, nuk himnizohet mëkati. Tu himnizohet dashuria. Dashuria është ajo gjë e bukur, është pjesë e identitetit të njerëzit, flet sipas me dashuria është ajo që përcakton dhe identitetin e njerëzit. Në alfabetin shpirtëror të njerëzit gjithë një njeriu kërkon atë fjalën që i jep përcakton më shumë identitetin e tij. Dhe në këtë rast, në këtë roman, mëkati shfaqet si një ose si një mungesë e një dashurie, por edhe në të kundërtën, si ekzistencë e një dashurie të madhe, dhe e cila nuk mund të gjejë, si thua, rrugalimin e vetë, shtegun e vetë të identitetit vetëm përmes dashurisë. Në këtë kuptim them që se kush ka të drejtë ta gjykojë sipas mënyrës së vet, po ama me atë sinqeritet që ai flet me vetveten, jo me të tjerët. Shkrimtari Richard Carlson vjen për lexuesin nga shtëpia botuese Ombra GVG me librin Mos e vrisni mendjen për gjëra të vogla. Ekziston një mënyrë tjetër se si e vendosim lidhjen me jetën, një mënyrë më e butë e më shumë e dobishme, e cila e bën jetën të duket më e lehtë dhe njerëzit e përfshin në të më shumë të kuptueshëm. Kjo mënyrë tjetër e të jetuarit përfshin të zvendësosh shprehit e vjetra të reagimit me shprehit e reja të perspektivës. Autori amerikan David Nichols sjell një ditë i konsideruar në Shtetet e Bashkuara si bestseller ndërkombëtar. Romani i vitit het 20 vjet dy njerëz i destinuar për të qenë një klasik modern. Gazeta e Mirënjohur The Independent shkruan për librin. Do të ishte tejmase e vështirë të gjejë një komedi romantike e më të ëmbël e më të prehtë. Autori shqiptar Shaban Sinani vjen me librin studimor Njerëzit e Krisur të Dritoroa Gollit. Ky libër përmes analizës së tekstit bën një reflektim të shkrimtarit duke inkuadruar në epokat përkatëse.